First time here in Gjirokastra? Yes. Një nga qytetet për mua më të bukura në Shqipëri. Unë kam bërë gjithë Shqipërinë, po Gjirokastra mbetet Gjirokastra. Çfarë ka të veçantë? Shikoj ti nga sipër kryesisht, sikur ato tegullat, të nga me tegullat thuhesh me plakë. Kjo është karakteristike, shikoj gjithë të drutë, me drutë, një këmë e hoteli, keli, një këmë e doktët, një qëllë. E në ambjetë në bëjshme, po në vizitore druri, e gjerë bukë. Edhe ushqimi është shumë i mirë, me tha. Ju am edhe bëmë edhe sotë. Me dorën që do të ketë më shumë investime për turizmin e Gjirokastrës? Investime ku do të duhet, për gjithë Shqipërinë të turistit. Në gjithë të ka filluar të bëhet. Ka filluar të ndryshoj? Po, shumë të ndryshoj, jo pak. Po të bëhet të krahasosh vitet. Që kemi qenë me këto vitet e fundit që jemi, shumë mirë. Si që shikoni, jemi në kulmin, si të thuash, të turizmit këto në Gjirokastrë. Në krahasim me vitin e kaluar, mund të themi se është diçka më ndryshe, përsa i përket numrit të vizitorëve, është sigurisht mund të themi që është dyfishi ose trefishi i numrit të vitit kaluar. Dihen arsyet përse, pandemia ka bërë punën e saj. Për këtë vit mund të themi që vërtet është rritur numri i vizitorëve, sidomos të huaj. Se vjet jemi mbajtur vetëm e vizitorët të vëndas, vjet e quajtëm dhe turizm patriotik. Mund të them se vërtet është rritur numri, po shpenzimet e tyre janë minimale. Shumica e tyre, me sa kanë vërë unë personalisht, janë nga vëndet e lindjes. Kjo të regon se edhe nivelli tyre nuk mund të them kulturor, pa ofenduar asë këndë, po nivelli ekonomik ndoshtë është mi ullët nga nivelli i vëndeve përndimore, se me përndimin nuk kemi hapur plotësisht këtë vitë, me nësa kam parun. Me gjitha të, si që thashe më lartë, puna është më ndryshe nga viti kaluar dhe jemi në pikun ose në kulimin e vizitorve. Shpresojmë që të rritet akoma numri vizitorve, edhe vëndas më tepër, se dihet që në shqiptarët e marim lejen në gusht. Pra, kini prishpëri që moj gusht në sjellë më shumë? Sigurisht, vit për vit, moj gusht ka sjellë shumë vizitor vëndas. Edhe shqiptarët e migrimit. Që ata janë, sigurisht, janë edhe nivel ekonomik më të lartë. Qëfar zjellë më së shumë ti për të marë turistët? Diçka simbolike, Shqiponjë ndoshta, apo janë shumë të lidhur me këtë pjesën e patriotizmit, besoj. Simbolet kombëtare. O, kjo është e vërtet. Simbolet kombëtare janë nga më të tërheqshmet, kuptohet Shqiponja, në madhësit nga më të ndryshmet që kam përgatitur unë këtu. Do thonë që të jemi të gatshëm për të gjitha nivellet ekonomike, për të gjitha gjepat, si të thuash në gjuhën popullore. Figura Skënderbeut, figura e Nën Terezës, e Ismail Kadarez, Ismail Kemalit, këto janë figura që janë të tërheqshme. Sigurisht ne jemi të përgatitur që vizitorët mos kenë vështirësi në tërheqjen e produktit. Pra jemi përgatitur që të bëjmë produkte të vogla në përmasa, të mesme, më të mëdha, do hënë, si të thuash, një produkt të jetë set, të jetë në madhësi të ndryshme, që në rrasë vizitori vjen me në aeroplan, për shumë, e ka të vështirë për peshën e produktit. Kështu që ne jemi të përgatitur dhe në këtë drejtim. Ta kënë të letë, për drasë. Ta kënë të letë. Sigurisht, ja dhe figura të ndryshme të Gjirokastrës që nga përfaqësojnë e këtu, pikërisht të kalas, apo dhe pamjet të tjera të shtëpi dhe karakteristike, ne i kemi bërë dhe këto në madhësi të ndryshme. Mirë, që për ta mbyllur më së shumti, mendoni se hapja e bizneseve të reja në qafën e pazarit do të ndikojë pozitivisht në këto? Kur them për bizneseve të reja, ka më shumë në pjesën e lokaleve. Kemi parë një jetë në aftere të proaktive. Ka ndikuar pozitivisht për bizneset e zonës apo negativisht? Si e mendoni me si pjesë e këtyre subjekteve? Hapja e bizneseve të reja këtu në pazar, sigurisht që për ne ka ndikuar pozitivisht, se
shohim më tepër gjallëri në këtë kuptim, domthonë për sa i përket imazhit. Ndoshta ai vizitorët e huaj duke parë që ka pak jetë natë këtu, duke di se sa bezdisë disa familje që jetojnë këtu. Ai është problemi i tyre dhe nuk e di e kanë ngritur apo do ta ngrënë në të ardhmen. Po kjo ka sjellë një gjallëri për sa i përket imazhit, ndërsa për sa i përket anës ekonomike tonës këtu nuk ke pasur ndonjë ndryshim. Nuk ka pasur ndryshim. Tani për sa i përket këtyre zënjes së katër lëmeve apo trotuarëve, këto janë probleme që i takojnë institucioneve. Në besoj se në mirë kuptim do zgjidhen të gjitha. Situata është e mirë drejt normalizimit. Turistat kanë filluar këtë javën e fundit po vinë. Nga janë më së shumti shqiptar apo të huaj? Edhe vendalin vinë të shkundur vjen edhe polak, rumun, bulgar, serb vinë. Keni pritshmëri për muaj ngush, mund të ketë edhe më shumë, po. Pritshmëria është më e madhe. First time here at Gjirokastra? Yes. It's very good. Super. Vostone vorare para zgjidhje. Kjo është një punë